A mund të falem namazi i natës dhe i vitrit më njëherë pas namazi i jacisë? Namazi i vitrit, apo namazi i natës edhe namazi i vitrit, varet nga mundësia e njerëzit. Nëse personi është i sigurt që mund zgjohet natën vonë, kjo është më e mira. Nëse nuk është i sigurt, atëherë në fund të aktivitetit të tij para gjumit. Dikush e ka bërë traditë, është mësuar që të çohet para sabahu, çohet herët, fal namaz natë aq sa e ka bëu Zoti kismet, fal namazin e vitrit, e kalon atë kohën e istighfar, në lutje dhe në dua, dhe pastaj pret ezanin e sabahut. Dikush ju ka bërë traditë kjo gjë shumë mirë. Dikush nuk e bën dot kaq vonë, po e bën këtë punë para se me ranë në gjumë. Edhe kjo shumë mirë është. E falë, ajsa e ka shkrujtë Zotin me falë për namazit natës, e mbyllë me vitrin, bën dhikrin dhe duan për para gjumët, edhe shtrinjët e në kohën e namazit sabahut. Nuk ka asnjë lloj problemi. E falë në fillim, se vabin dhe shpërblimin e merë, e falë në fund, se vabin dhe shpërblimin është edhe më i madhë, po në të dyja rastet të quhet. Në të dyja rastet, pra, vlenë.